Mirë mroma dhe ju përshëndetje të tove nga zemra. As drita s'më disha mi ndonë. Ku koma dritë me ma? Ku komat? Ku komat? Va? Janë me që shumë dritat. As vetë nuk e di ku kom lanë. Pasha sot s'më di ku kom lanë. E kom lanë dikon, e kom qitë, e kom lanë dikon, ku e kom gju një zëtë të E kom qu dikon, e kom upa, e kom me ditë jom. E kom shti po shtamin. Mirë mbroma, ju përshëndetje të tonëve nga zemra, ke grazie për të thonë këtu. Ju përshëndetje të tonëve i madh e i vogël. Viki ku je bre, Viki? Mbroma. Mirë mbroma. A je mirë? Ço, mirë jam. Ço bo me Liza, po të lo me drejtore, të nësë di sto femra të më shkru Liza, po bështu lume, Liza, po bështu. Ja, kanë meritu shto femrat klosharicat. Normal. Nuk gjujnë kur gjë heq, veç folin keq për mu, qa po donë me ata? Normal unë po bllokoj, normal direkt. Vezit Po den. qysh po Eliza? Jena mirë vesh me veç shok. Po ta lo hala me Ich spiele traktorin keine tem. Rolle, Qysh? das ist egal, das hat nichts damit zu tun. Po pse ti bën femrat kështu kështu po po Krejt çka me po dy bën? fytyra bre, krejt janë me dy fytyra. Qashtu shkruajnë të te edhe të one shkruajnë diçka tjetër. Halo, a je normal? Normal unë bllokoj. Gjuhën kur gjuheq, veç bla bla bla, lam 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 boj. Qa më bo? Normal unë bllokoj direkt. Hek ma, hek ma moderator, hajde. Interessiert mich nicht. Mach das. Po çka Wenn ti die, die, të wenn dyja diese zyra Weiber, gjy. die wichtig sind, die sind eh nur da, veç qyrin, nuk gjujnë kur gjuheq, folin veç pa lidhje, normal. Unë e bllokoj, ist doch normal. Qa po don me ata? Ti nuk ki drejt me blloku femrat Pse? që të vllajt teme. Unë e bllokoj krejt, hajde. Qo, qëto kudrat pre. Krejt folin keq për mu, veç këshyrin, as një, është të gjuj një gift, kur gjuheq, janë të gjuj, qa po don për mu, bre? Ja, mos qyrë, është normal. Qysh më është normal ti edhe një jetë, të përzia që. Qa ti të rësë tyja gjyna Ka një zhyna. të dëm, jo, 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 veç Po, qyrin, folin keq për mu, folin keq për mu, gjuhën asni gifta, qa po don për atë, me ata, në live-in tonë. Ja, ja, është e vërteta, më fal. Po qysh më Hek ma, Liza, hek ma Moderator, es interessiert mich nicht. Bonne, Bonne, ich Es interessiert mich nicht. Ich mein's nur gut. Ich weiß, was die schreiben, wie die sind, diese ekligen. Po për çka ti po bosh ai fistik? Na s'kemi no me njëri tjetër, s'kam drejt ti ti s'ki drejt po bosh fistik. A Po bo, gjyna e kam. zhyna problemi jam e vëlla. Jo. Ama nëse ata folin keq për mu, është problemi jem. Weil du tust die ja gar nicht blockieren. Also mache ich das. Halt. Ja. Deri kur shtu më vëlla, çka më keni dorë, shtu ketë kundër më vëlla, çka keni pe me më burr. Çka u bo më vëlla, shtu kitë më keni dorë kundër, çka u bo shtu me juve. A Ja. je mirë, seriozisht, a je mirë, veç po të veta, a je mirë. Kush une? Po, Vetë kudrat e tua. Ob es denen gut geht. Po qysh më një thu ti kudra që kërësën asë një ose një, me kërkas kam kontakt privat, për qa ju thu kudra më rëmë? Qa po të bojnë ty? Po djeni nati që po shkujnë rasimi i mirë, po që i zemra rasimit, po që Jo, jo, nuk është për një zemër, o, shkruajnë diçka mirë, jo, jo. Ata folin keq për mu. Unë e bllokoj në live-in tem krejt njerëzit, ata folin keq për ty, okay? Pak respekt, pak, veç pak respekt. Edhe unë e hi në live-in ton, me këqyrë, Po, folin po. ata keq për mu, hajt që janë unë, direkt blok. Qës, asë një gifta janë të gjujt, hajt që janë unë. Më falë, o shështo hek ma, hek ma moderator, interessiert mich nicht, mach du. Jo, ka me të hiq kenë, mos i konë hiq. Ani, Ti nuk ani. ki drejt me hi live, temi mi blloku femna po vlo. Kam drejt, Po kam vlo, je drejt. të ma Veç prish i hypa me lojën. shreden, Një mi që probleme ke shirë jo vo vlo, ti s'di qa do të për me mo. Ti nuk ki drejt, a foli keq, a foli keq, Po. unë jam të që i bllokoj, jo ti. Ja, du blockierst die aber nicht. Du lässt die alle reden. Du lässt die alle reden. Hi. Mach, was du willst. Egal. Mach, was du willst. Machst du sowieso. Tu, ich will. Wallah. Schade. Schade, echt schade. Ama, mirë, bëni çka do. A qështu ma pas ke desh të mirën ti, a? Qështu, më të mi hup njerëzit, a? Çfarë me Apo hup s'ke se krejt njerëzit, ta birat veç kurvës më ka gjytë veç me hup klosharicat, veç me hup klo, klosharicat, nuk gjujnë, folin veç keq për mu, e një zemër, shtini mbësh qëto zemër. Hajt, interessiert mich nicht. Kush janë ata? Waren die für dich da? Nein, unë jam konti ti. Kur, kur kush tjetër, më fal. Veç një, një zemër, oh, weil die dir ein Herz schreiben, oh, oh, oh. E ti të më thotë që e kom këtu, pas ke drejt me bo çka dusha, po. Po, jo, jo, që dush, jo, ama, qashtu jo, folin keq për mu, jo. Nuk kam meritu. Për të ta, unë po boj Jo, që blok, po foli direkt. keq, po ti po deri noti që këtu mund dorë. Çfarë inati për qëto Çfarë Omas, për inati e qëto bën? plakat oder was? Për qëto Omas oder was für diese Omas? Ich hab keinen Inat për qëto Omas. Das sind alle- Ah, Për këto dise plaka se Omas. ti e re, ti e re, ti po Po, duket po, vetja re, shumë e re. jo, po dhe qëre. A? Shumë e re po duket vetja, po. Po, po, e re jam normal. Mhm, Kom krejt, kom krejt jetë për parën. mhm. E kishëm po vete për pota, ha? Po dhe po. Nale me atë muzikë, nale me se po ta shk... O, mos e vështirë të shoh. Nale atë muzikë, O, po të shkoj çik. sho klosharicat e E, tua, a ti sho mua të- klosharicat e tua. Oj, klosharic je ti, ti mua se Jo, shoh, jo, po ti unë po foli jo. po mua ti për çfarë muzikë po kthen Unë, apo. Po unë, duket vetja e madhe tash, apo, tash, qia, no. çfarë po. madhe, was hat es damit zu tun? Pak respekt, Qysh Rasim, më i lutem. shtris, po t'je mërzit, Pak s'po t'je respekt, moje more, pak bejtin bre. edhe pak Ej, respekt, lutem. Ros ky rasimi të rritje tash ti më shkon ka qepi për bjet. Pak një pepe në unë një shifër që pidhin e nëmësirë të bo këto. Qa bo këto këtë kudrat për deli kundër bre. Të rrita bre, hej, të rrita, ti bona Ja, 50 aber was hat es damit zu tun? Was hat es damit zu tun? Unë kom blloku veç të kudrat e keqe. Unë kom blloku veç të kudrat e keqe. Kom blloku veç të kudrat e keqe, ata folin keq për mu. Edhe o kry. Okej? Nuk kom bo kur gjë heq. Hajt. Hajt merë. Ti bre ku bo kur qesh be ti bllokon njerëzit e mi bre burr. Për çka Pa kudra, njerëzit të tu. As një gift gjujnë. Se si bllokon burrat, po i bllokon femnat. Auch burrat. Po për çka si bllokon burrat, veç ta u ka thënë. Pse si bllokon burrat, po i bllokon Po edhe femnat. burrat kom blloku, valla Pse valla. për çka? Që As për ti qa? burrat si ke bllokuar. Folin keq, as gjujnë, as një gift gjujnë, normal unë e bllokoj. Po ti rrëgë, Është pse ti si është bllokon puna e burrat? moderatorës, halo? A je normal ti? Po pse ti si bllokon burrat, po i bllokon femnat, apo me di. Po po, burrat edhe femrat unë e bllokoj, unë e bllokoj krejt. As ti burr se ke bllokuar. Ah, mos fol pa lidhje, mos rej. As ti bllok burr se ke Hajt, bllokuar. mos rej, dhe shtëm gani. A po rajune. Po de? Mua për këtu po rran. Po, Mua jetëm thotë që po rraja, po. po de? Po. Ja, ja, ich bin verrückt, Liridon, du hast recht. Po më thotë që edhe po rrajsha, po. Mhm. Unë po rrajsha. Po. A dhe po kesha? Hajt, Ej, hajt mere me ata klosharicat, mos fol me mu, hajt. Ej, pi thu dikuj kudra, po zanatin e kudrave ki ti, se ti mu po këtu për rrenë, po këqen atje, po. Ja. A po do këtë mira? Qa? Po do këtë mirë që po bëna? Po, kom, kom bloku veç kudrat e keqe, veç folin keq për mu, edhe nuk gjujnë asë një gift. Kam një fadin ki Po se qa ti, heksin. po vlo, ti bllokon, njerëzit tjerë blishojnë njerëzit. Asë një gifterat në miku në burë, Ata kanë shajt mu, a kanë kanë fol keq për mu. Ah, Po, Liridon, qa ka i fol flok keq një për ty? dish Qa ka fol keq për ty? Na let Musik, Nächstes Mal, nächstes Mal mache ich dir, nächstes Mal mache ich dir Screenshot von jeder einzelnen und danach blockiere ich es. Ane- Adin, okay, machen wir so, aber bojmë qashtu. Nale muzikën, nale zonin, nale të mot, nale, nale, nale. Nale muzikën, nale, se s'jem Ja, disko në këto. Unë po. Qysh më Eliza, të morra, të respektova, të rrita. Edhe une, ti une, tash nuk edhe del une në të kom respektu. Ti tash Ama ti nuk kom s'ki del respekt kundër. për mu. E, edhe Qysh njerëzit për tua, vlla? klosharicat e tua, nuk asnjë ka, ka respekt për mu. Për që ata, unë i kom bloku. Ka meritu. Hejt, fetish, u kry Po puna. kujna i Fet, dubre qa ti po don për klosharica, vetë ta? klosharica i e vetë me për që e A punë. te, hajt, fol për Krata, vetë në rritë, vete. vjen Hajt, të fol bllokon. për vetë veten, bre. Por çaj Hajt, bllokon fol ti për njerëzit e mi, vetveten qa ta ti qashtu. mo për me, o vlo. Ti nuk ki Unë nuk drejt, du as ti këtë njeri me respekt. hiq të më bllokue. Ah, hajde, me, Nuk ka të nik ti lojë Hajt, të bllokire për Äh, mia, oh, për wenn die alle blockieren, ich werde die alle blockieren. Oder mach mir diese scheiß Modi weg. Dann sollen die alle, sch- dann lass die weiter über mich schlecht reden. Dann lass ich auch die Leute bei mir über dich schlecht reden. Nani, Nani, komm. Wenn du so willst, machen wir so. Ist okay. Dil për jashtë, dil për jashtë. Halt, tschüss, tschüss, halt, Dil tschüss. për jashtë, qash, pas pas edhe Be, bëdha. be, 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 be. Dil Lam, jashtë, lam. dil jashtë. Dil jashtë, hup. A jeni në men ju, më në qajni qukë të pesht për Allah. O vlla, unë s'kam mo me ty ku gjë shik, ti s'ki drejt me i mi blloku femna që të të në. I një mëre ju kudrat e të këtu, që ma keni më zit jetën mëre. Çka doni pe meje mo mëre vlla, çka po doni? Çka po doni vlla? Por s'varë veha trek, ti hajde së bllokiren. Unë varë mu së bllokiren dhe ashtu ma kënë me mi së fragën, man. Unë jam bosi të tovi, o piçkat e nonës, jam rasi ma dyli, më jam shkërdhef shranonën goj, arane morë. Ata që ma keni noti, o birat e kurvës. Me live teme, s'guxoni me lu ju me ftyrë teme. Unë jam maj që e bllokoj kot du dhe bëj qa du. Unë jam shtet vete, o piçkat e nonës. Kur të jap dikush diçka në besë Zotit, e del edhe e bllokoni, e bëni bëlla marina, bëllakina, është maria më e madhe. Ajo me prem besë, që ata ju thëmë që jeni besë preme, bre. Ju besa dikush diçka, ju bëni marina o burr. Pejsa bojë dhe në kështu më vlo. S'di qa po keni gjumë kështu në shtëpi o vlo, qa të dëni pe me o vlo. Mos pe di qa po dëni o vlo. Qi janë o në burr? O i natë gjurë, o njerëzit e poshtër, o, o edhe tokën jam shkërdhefsha. Jam Rasim Abdyli, o piçkat e nonës. Nuk mundi me rëzu Rasim Abdyli, no po dollë. Jam king. Se kito nuk ma keni dhonë ju, as më keni rrit ju, po ma më ka rrit Zoti, Zoti ma ka dhonë, no po dollë. Edhe ju kup zemra, hasmorve, shejtonav, juve kutra që ma keni inati zemra ju kup. Por se ata keni me vajtu për bobën. Qysh je të vajtue? Ta jap dikush senit, beso dikush të dele bllokon njerëzit. Bllokon njerëzit e mi. Që janë onë. Tjetri mi shojnë gifterët, tjetër përshtësojnë, Qa keni më në vlla me mue? Qa po ju bëj më në burr? A po ju vjeni nati që s'po ju këshyr kërkush juve? A qa, qa më ju boni shkreti? Po s'keni stil jam shifra në onën Dhe qeni në për TikTok, apo i të qeni dikush, o po do, du me të këshyr njerëzit du të pos vleft, o po don. Unë së artista të që veti kom vetë, o po don. Unë s'e kom faj që s'ju dojnë njerëzit, po çka doni prej meje më në burr. Krejt për spema, blloku këto, blloku ato, blloku ato, kjo kudër, kjo raspi, kjo shtë, leni më në mos me thuni, bija të mija në kjo raspi, asu kjo kurva, jem femrat më të mira në botë që rrinë tone. Kena një tashti që shtë mes njëri tjetër, e kop një hazmit. Ndene në këta A majmunat jeni, une për bija des. Kjo është e vërteta, pasha, pasha Allahit des. Kejt bijat ka një zemër babushit jo që tu, kejt ka një zemër, poshtë, që që, 1100 vjetë, që është tash. Se jemi në Facebook. Këtë ka një zemër për bobë, këshyri. Këtë ka një zemër, këshyri, këshyri. Këtë këtë bijat, këshyri. Këshyri këtë bijat zemra. Ajde! Zemra për babushin, ju të dhonë, këshyri. Krejt bijat, kopni kudrat, këshyri, 1200 vetë mrena këtë zemra. Krejt vetëm zemra, vetëm zemra, vetëm zemra, vetëm zemra, faleminderit shumë. Po të losh zoti pa juve. E vërteta, she, ke i madh e i vogël zemra, ja humbsha shpirtin, ja humbsha kthizën. E që një ja shifra, e kallën këtë kështë në short. Hi live kudra. E, një. Këshyri kur të hidem kë live, kallëzëmi, kur të hidem kë live, kallëzëmi. Hajde mos koj, mos koj. Po qa mos koj, po ti s'ku s'ka me blloku bre asni femër këtu bre. Kudrat e tua, po shkoj. Qa kom bloku. Kudrat e tua, ta ka fut këtu, ta ka fut, shulin, shulin, shulin. Hajde, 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 hajde fito. Hajde, ju lutem. Hajde fito ti me ata bosat e tu, hajde, hajde. Hajde, krejt bashkë. Hajde, fitoni. Hajde fito. Çfarë? Krejt bashkë, vazhdoni me like, krejt bashkë, like dhe share, like dhe share, njerëz. Krejt Hajde, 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 hajde ti e forta, hajde. Ju falënderoj të tove nga zemra vetëm me lojka. Her treshi, marr traj. S'ka vënë pas familjen. Gifta për parën për tre njerëz, kush ka mundësi? Krejt Hajde, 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 hajde. për tre. Albana, faleminderit shumë. 20 sekonda për tre, kush ka mundësi? Krejt Qëri si ti ne koj mbrena kallëzëm një këshalu të tove. Stopp, Blocka. A ki hek Block? Hast du bei dieser Oma Block weggemacht, damit sie dich wieder angucken kann und schlecht über mich schreiben kann? Zona të unë kësha zemën. Hajde, ju lutem, krejt bashkë. Qëri ka qepin. Të unë kësha zemën, të rujtë zoti, rujtë zoti, faleminderit shumë. Komm alle zusammen. Mm. Hammerhart. Çfarë femra të fliqt bre, und dann heulen die bei dir, die Lisa ist böse, Lisa ist böse, oh Lisa ist so böse. Und du Moj- willst noch zu denen ohne Jung konnte te. Aber okay, du isst, du spuckst, wo du gegessen hast, aber okay, ani. Hajde, krejt bashk. O vlo, ti s'guxon live temi nuk përzie. Krejt bashk. Ti nuk guxon live temi nuk përzie. Oj qik, Jo, ani, ani. oj qik. Go mirë, go mirë, go mirë. U konë qa u konë, ti ki jetën tonë, këm jetën e mos i kështu tash më bo keq. Mo mere vllosë, të këm rritë, unë të këm sëpërtu. Unë të këm bo dikushi, mere nuk të shkërdhefra, unë të këm bo dikushi. Unë kom, unë bllokoj. Unë të këm bo dikushi. Keq për ty. Unë bllokoj krejt njerëzit, folin keq për ty edhe ti jo. Po, të të foli këta, të të foli, nuk e kam problem, të të folin. Ja, ja. Të të folin. Ani, okay, ist okay. Mhm. Aber dann ist okay. Mich beleidigen lassen auch in Regel, Ani. Ani. Aber du kommst selber in mein Live und blockierst mir sogar die, blockierst mir sogar die Leute, die nichts machen und die gut schreiben. Die nichts Schlimmes schreiben, die blockierst du sogar in mein Live. Shire ka qepin. Oh, çashtu është. Shire ka qepin, po të thom, shire ka... Shire ka qepin, se ta bëj blëf të nëndë. Shire ka qepin. Unë e bëj shatu së një boss, unë jem King Rasim. Po, ti nuk je King Rasim. Në live-in tënë që të më të bëj. Aha. Ja, po, mone. Hajde, lam, lam. Mhm. Lam, lam. Për që ata të konë zemrën e shkrit, ki me vajtu me vite ti. Geschmissen, deine Freundin, deine Oma, deine blonde Oma. Hat die geschmissen jetzt, deine blonde Omi? Ist die jetzt da und weint die? Oh, Lisa ist so böse, Oma. Halt, Omi. Du, Jenny Luan, Oma. Schmeiß ein Löwe, Omi. Komm, Oma, Schatz. Du darfst sie beleidigen. Du darfst sie nicht blockieren, mein Live. Das ist das Problem. Oma ist doch keine Beleidigung. Warum siehst du sowas? Sie sieht besser aus als du. Boah, der war lustig. Wallah, der war lustig. Wallah, sehr lustig war der. Der war echt lustig. Ein lustiger Witz, Wallah. Okay, Oma Schatzi, Heide, Oma Schatzi. Jetzt kriege ich noch komplett Komplexe wegen Oma Schatzi, Heide, Brenone. Heide, komm. Heide, krejt bashk. Mos ke pira ki, bre vlo, mos ke pira ki. ai. Ki, bre. Unë jam qashtu, vetë veten. Unë kom gjak me... Gjatë qashtu, me kesh, me, me knaq. Unë jam qashtu, jam Italis, hajde mos Po ta shifra Italinë nos, po jep shqiptar me shifra pidhin e nëmës. Qërë qëre, shqiptori e ko Itali për fundi, ja ka fut. A din ato, a din ato, shqiptori ja ka dhonë goj italionkës. A din ato pidhi e nëmës tonë, që më fëtë me flish. Shqiptarët folin italisht edhe jeton në Itali. Mm. Po se i shkëdhej femnat italiane. Për që ata rrinë Itali. Italianet e mori të thithin mirë për që ata. Mm. Mos e pëshit për i kontrolë, aj, qik, mos e ma qime, nuk tranove. Le mere rehat, mere vlo. Të qitë për kontrolën vetë vetin. Vetë vetin je të qitë për kontrolën, hajde. A ja bën njeri një, ej, qysh mund me thotë që më don ma gëzive jetën, mëre. O, ma gëzive jetën, o vlo, ma gëzive jetën. She, vetë, kom, kom blok... Kom bloku, bloku babqyshat e tua, okej? A gjo për që ata shuj. Që lutëm, bitte. Bitte, bashkë. Një moni krejt bashkë. Bani një snipe, kush ka mundësi një snipe? La ilaha illallah. Ist deine Oma Schatzi jetzt da? Oma, Omi, Oma. Dies ist keine Oma, dies ist eine hübsche Frau, hat Respekt. Aber du hast keinen Respekt für, für, du hast keinen Respekt für dich selber. 70 Jahre, 60, 70 Jahre, diese Oma mit 10.000 Falten, diese Omi hat keinen Respekt. Die sollte eigentlich mehr Respekt haben als Oma, normal. Weil die sollte alte Schule sein, aber Omas alte Schule haben auch keinen Respekt mehr anscheinend. Haben die verloren. Kuku per Oma. Omi, bist du da? Halte, schmeiß meinen Löwen, Oma. Komm, dann blockiere ich dich auch nicht mehr. Ich schwöre, dann habe ich Respekt vor dir. Blockier schmeiß meinen Löwe, Omi. Noni, Nonna. Schmeiß dir, ey, hörst du bitte auf, hörst du bitte auf, bei dieser Selbst, hörst du bitte auf. Ich meine das auch ernst. Der ist alt geworden. Hajde, krejt bashk. Kishte për parën për tre, e për dy, për dy, 25 sekunda për dy. Kush ka mundësi? Pa më thënë qa po bën kjo mu kështu vlo? Qa bën kjo mu kështu vlo? Hasem, hasem, hasem. Hajde, krejt bashk për dy, për dy, për dy. Qa bën kjo qikë kështu bërë vlo? 10 sekunda për dy. Ju dua shumë faleminderit Ju falenderoj të tonë nga zemra. Për dy, për dy. Keine Ahnung, wie die Hexe heißt. Krejt bashk për Ey, hörst du schon auf deine zu sagen, Hexe? Ich schwöre dir, Warum ist doch nicht schlimm? Ist doch keine Beleidigung. eine Hexe bist du selber. Hex, Hex. Hex, Hex. Hajde, ju lutem krejt bashk. Komm alle zusammen. Pas ka pira ki vlo, pas, pas, pas ke pi diçka vlo. Omi, kann die mal mal was schmeißen, die Omi, oder kann die nur gucken? Ich glaube, die kann nur gucken, die Oma. Omi! Die weint bestimmt gerade im Chat und sagt, oh, Lisa ist böse. Hajde, krejt bashk. Hajde, krejt bashk. Sì, certo che faccio bene, ma chi è questa nonnina? S'fasce bene ta cifra, s'fasce bene në non sta cifra ti, Mi eh. sta a offendere e poi io la blocco e mi dice oh è cattiva, è cattiva, buh. A hi jem koleg, dale zonë, ej! O, dale zonë se ma shive non pranove. Bashk, ju lutem. Loj, loj, la, la. Hajde, krejt bashk, ju lutem, krejt bashk. Ma nxit e jetën, ma nxit e jetën pas qarot e shpisë. Ist deine Oma da? Beschwert sie sich schon? Hat die schon einen Beschwerdebrief bei den Behörden eingereicht? Hajde, krejt bashk. Mama mia, diese Omas, Alter, legen sich mit jungen Leuten an. Chillt mal euer Leben. Hajde, krejt bashk, ju lutem, ndihmoni krejt bashk. Ju lutem, mos hupni çdo loj. A hi jem, ko hajsh te koleg, pa keni mësime ditë kush. Hajde, Oma, Oma, schmeiß mal ein Geschenk. Geschenk, hajde. Hopp, hopp. Du hast du keinen Respekt. Ach, weil die Oma Respekt hat, oder? Hörst du auf zu sagen, Oma? Ich dachte, die Oma hat Respekt. Omas müssten mehr Respekt haben. Die haben eine andere Erziehung genossen. Hajde, krejt bashk, ndihmoni krejt bashk edhe fitojmë çdo lojë. Hast du ein Lamla? Hajde, nonna! Hajde, nonna! Gjoje diçka, nonna! Shkëlqen faleminderit shumë, tu zoti vëlla. Hajde, ju lutem, krejt bashk, ndihmoni krejt bashk. A hi jem ka është te koleg. Jam dukat. Fac live që di se nu, nas. A hi jenë ko live, a është ko live. Po, ha? Hajde, krejt bashkë, ju lutem. Hajde. Gjyshe. Oj, gjyshe. Oj, gjyshe. Ku je bre, gjyshe? Hajde. Normal, stabil. E po stabil. Hajde, krejt bashkë. Ju lutem, kush ka mundësi, me një qëtu lojë për 200 pik. Ju... Krejt bashkë, ndihmoni krejt bashkë. O, babush, ku je bre, babush? Kiki, faleminderit shumë nga zemra. Veta hos zemrën. Bravo, Katarina, faleminderit. Krejt bashkë. Ndihmoni krejt bashkë, krejt bashkë, krejt bashkë.